punimet për zërimin e pisës aeroportit ndërkomtar të Prishtinës Adem Jashari ashtë më kanë filluar. Por parat për zërimin e kësaj pjesë nuk i ndonë konzorziumi turk-francez që menagjën me aeroportin. Ato jebë qeveria e Kosovës. Një kontra që Ministria Infrastrukturës e ka të rasheguar nga krej Ministri Mustafa, thot se qeveria dhe për kramere 34 milion euro a në pën. Por eksperti financiare Kuran Morati për mes një raporti që kanë djirë, tregon se kë investim do e kushtaj qeveris, hish më pak si 84 milion euro. Kje përshka se pagesa, do të bëhet për mes kompenzimit të tatimit për 5 vite. Kjo qeveria aktualet, ashtë në vend që me e shpalt pavlesh me atë kontratë, me ndalu zbatimin asë kojë kontratë, ka përsynim, pëdon që me e rritë edhe matutje domin edhe pej 34 milionve me barë në 84 milion euro. Dhe thonë, nëse shkën gjithë shka si pas planit kësa qeverie, bugjeti i Kosovës do të dëmtojt për 84 milion euro. Mëtej Murat i thëtë se qeveria në këtë ras i ka shkelur dy ligje, atë e prokurorimit publik dhe atë e financimit. Si pas raportit, ajo qëfar përbën qeveria nuk është investim, por subvencionim. Problemi me atë kontratë është është në kundërshtim me dy ligje, së ku dy ligje që e në fuqinë Kosovë, dhe si e tjilë është e pavlefshme. është kundërshtim me ligjin për prokurim publik, edhe është kundërshtim me ligjin për menajimin e financa publike dhe për gjithësit. E kretë këtu, i mohën Ministria Infrastrukturës. Në këtë diga ser, thunë se Limakot do i apin vetëm 34 milion euro. Investimet që do të bohën në zgjatën e pistës së reportin në Komtarët Pështinës, Ministri Leka i ka gjithë në shkrumë, e vlira do tjetë rrët 34 milion euro të cilat do të paguhen nga buxheti i Republikës so, so së Kosovës dhe as uh, një cent më shumë. Ë mënyra e pagesës dhe kështet dhe në sa faza do të kryhet pagesa ende nuk kanë formuluar dhe nuk kanë shkruar. A i thëtë se mënyra si si do kompenzohet Limak endë nuk është qartësuar. Si pasi, kjo është në dorë të Ministrisë e Financavë. Kurse në Ministrinë e Financave për një përgjigjën e email, thonë se kjo dygasteri ka zhvilluar të gjitha procedurat. Aeroportja Demja Shari ka kaluar në nëmenagjimit e kompanisë Limak tash e 5 vite. Limak do menagjohet këta aeroport si pas marveshes edhe për 15 vite tjera.